Këtë në rastet të shkon nërmën të nëndjek shpas. Ju, Eugene! Oh, më vjen shumë keq. Çdo gjë do të rregullohet, do ta shohësh. Të premtoj, duhet të kesh besim tek unë. Forca, flini, jepi. Nuk mund ta lejoj të bësh këtë. Unë nuk mund të lë të vdesësh. Nëse e bën këtë, atë ti do të vdesësh. Çdo gjë do të rregullohet. Rapunzel. Prit. Eugene, çfarë? Jo! Jo, jo, jo! Jo! Jo, çfarë? Çfarë bëre? Çfarë bëre? Jo! Jo! Jo!